تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, e gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, ata e lavdrojmë, ata e falenderojmë dhe ati i shprehim lavdi, pre ti kërkojmë dim dhe pre ti kërkojmë falje, kërkojmë brojtje tek Allahu nga e keqja e vetës son dhe nga të këqijat e veprave tona, kë udhëzon Allahu s'ka kush e devion dhe kë e devion Allahu s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti, besniku për shpalljen e ti, atë e dërgoj Allahu si përgëzues dhe paralajmërues para ndodhisë së kiametit dhe e dërgoj si pishtar ndriçues. Ai e çoi në vend amanetin, e këshilloi umetin dhe luftoi për Allahun ashtu si i takon të luftohet për Allahun derisa i erdhi vdekja. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, tema e takimit ton sot është menhexhi selefi ose rruga selefia dhe daveti selefi, thrasin për bashkim dhe paralajmërojnë dhe ndalojnë dhe ndalon, domethënë, përçarjen. Dhe kjo temë është temë e rëndësishme, pasi se cili musliman, dhe më thënë është që i kushton rëndësi kësaj teme dhe flet për këtë temë. Dhe është prej kërkesave ose dëshirave të njerëzve të shumët që të gjenë zgjidhje për këtë çështje. Edhe se cili mundohet, dhe më thënë, që ta sjellë bashkimin e muslimanve, duke kërkuar zgjidhje të lloj-llojshme, edhe se cili e jep zgjidhjen si pas asaj që mendon. Du më thënë, ka zgjidhjet shumëta, mirë po zgjidhja e vërtet është ajo të cilën e bëjnë njerës të menqur, edhe njerës që kanë urtësi dhe menquri dhe zgjuarësi, mendje prehtësi, dhe kjo zgjidhje është zgjidhja që nxirret nga libri Allahut dhe suneti pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, dhe zgjidhja të cilën e kanë zbatu sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pasuesit e tyre, me të drejtë. Pasi njerëz të menqur dhe njerëz të udhëzuar, secilën çështje e kthejnë te Kurani dhe Suneti. Si kanë thonë, si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul." Do të thonë, nëse keni mosmarrveshje për diçka, ktheheni atë te tek Allahu dhe te i dërguari i tij, dhe se cilën çështje e kthejnë te Kurani dhe Suneti. Edhe këtë çështje, që është prej çështjeve më të rëndësishme, mënyrën e bashkimit dhe zgjidhjen për arritjen e bashkimit dhe unifikimit të muslimanëve dhe largimin e përçarjes, e kthejnë te Kurani dhe te Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk mundohen të gjejnë zgjidhje sipas mendimeve të njerëzve, pa marë parasysh kush është ai njeri, asë nuk mundohen me filozofi, asë nuk mundohen, më thënë, me hamendje dhe hamendësime të ndryshme, por zgjidhjen e ehlusunne vel gjemaa,
selefijun, selefit e kërkojnë te libri Allahut dhe te suneti pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe pasuesit e vërtet sunetit, selefit e vërtet ecin gjithmonë aty ku është suneti. Do të thënë për secilën çështje, pa më parasysh a është sipas ëndjeve ose dëshirave ose mendimeve të tyre, a është sipas asaj që kërkojnë prisit dhe udhëhecit ose mësuesit e tyre ose xhallarët e tyre, ose nuk është gjithmonë ehlus sunne wal jamaa, do të thënë pasuesit e vërtet të menhexhit selefi e ndjekin sunetin, kudo që është suneti, dhe nuk shkojnë pas njerëzve kudo që të jenë ata. Si ka thënë Imam Auza'i rahimahullah, neduru me as sunneti haythu darat. Do të thënë shkojnë pas sunetit ose rrotullohemi ku rrotullohet suneti. Ka të shkoj suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ande ecim ne në atë rrugë. Prandaj ajo që është në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata e zbatojnë në mënyrën e plotë edhe në mënyrën e përsosur. Dhe çdo gjë që kanë sunet, do të thonë urdhër ose ndalim, do të thonë bërje ose mos bërje, me fol ose mos me fol. Do të thonë çdo gjë që është në Kur'an dhe në sunet, edhe ku ka urdhra për të bërë, edhe urdhra për mos të bërë, ose urdhra për të folur, ose urdhra për të mos folur. Kjo është rruga e ehlus sunne wal jamaa dhe menhexhit selefi, për të cilët ka përgëzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka dëshmuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se janë të shpëtuar dhe janë të ndihmuar. Do të thonë ata që ecin në këtë rrugë janë të shpëtuarit dhe të ndihmuarit. Prandaj, nëse duam ta zgjidhim këtë problemin e përçarjes edhe ndarjes mes muslimanëve, që ka ndodhur, padyshim se ka ndodhur, atëherë nuk ka nevojë të vrapojmë pas zgjidhjeve të ndryshme edhe të kërkojmë djathtas dhe majtas, por e kemi të qartë në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe siç tham, përçarja ka ndodhur. Përçarja ka ndodhur në umet. Dhe kjo është diçka që e ka dashur Allahu në kader. Pra kur flitet për vullnetin dhe atë që do Allahu subhanahu wa taala, kemi irade keunie, do të thënë ajo që Allahu do në kader dhe ajo me do e mos zbatohet. Atë që do Allahu, ajo ndodh. Dhe ajo që nuk do Allahu, nuk ndodh asnjëherë. Kësaj thuhet irade kaderie. Dhe kemi irade shar'ie, do të thënë dëshira ose vullneti i Allahut në aspektin e ligjvënies. Pra Allahu ka dërguar urdhra dhe ndalime, do të thënë ka bërë dhe do që të zbatohen urdhrat e tij dhe do që njerëzit largohen prej asaj që u ka ndaluar Allahu. Edhe mirëpo nuk i detyron njerëzit që me dhunë ta zbatojnë atë, por i ka lënë të lirë. Prandaj do të thonë këtë aspektit asaj që do Allahu i thuhet irade shar'ie. Do të thonë pra dëshira ose vullneti ligjvënës. Vullneti ligjvënës i Allahut, kurse vullneti i zbatuar është vullneti i caktimit. Do të thonë atë që ka caktuar Allahu patjetër do të ndodhë. Prandaj përçarja është në vullnetin e caktimit të Allahut. Dhe ajo pa tjetër se do të ndodhë, dhe ka ndodhur. Këtë e ka paralajmëruar pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe ka thënë, wa inna ummeti se teftariqu ala thintejni wa sebiine firqa. Pra umeti im do të përçahet në 72 grupe ose sekte, kullu ha finnari illa wahida. Do më thënë të gjitha ato janë në zjarë përveç njërit. Dëmë thënë, këtë e ka të regu për nga meri sallallahu alaihi wasallam me shpaldje, sepse ai nuk flet nga hamendja ti, por çdo gjë që ka folur është shpaldje që i shpaldet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu edhe në hadith tjetër që e ka transmituar Irbad ibn Sarije, radhiallahu anhu, ka thënë në të për nga meri sallallahu alaihi wasallam,
إنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. دو مثلا كوز دو تكت يت بريوس دو تسو كندرسيمت سونتا. دو مثلا كندرسيمت دو تندوذن edhe kjo është të caktuar në kaderin e Allahut. Ajo nuk ndryson. Pa tjetër që kundërshtimet do të ndodhin dhe ka ndodhur. Edhe përçarja ka ndodhur. Pra si ka thonë për nga mirë sallallahu alaihi wasallam. Dhe si ka thonë Allahu i lartësuar, wala yazalun mukhtalifin. Do të thonë vazhdimisht do të jenë të përçar, illa men rahime rabbuk. Përveç ati që e ka mëshiruar Zoti yt. Do thotë kjo është dëshira ose vullneti i caktimit. Vullneti Allahut në caktim. Edhe kështu ka ndodhur. Kurse vullneti ligjve nësi Allahut subhanahu wa ta'ala është që e ka ndaluar për çarjen. Më thënë Allahu ka thënë, ka në ajetet shumëta që ndalon për çarjen edhe i qërton ata që për çahen dhe urdhron për bashkim në të vërtetën وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا Më thënë kapu një të gjithë për litarin e Allahut وَلَا تَفَرَّقُوا dhe mosu përçani edhe gjithashtu ka urdhruar për nga meri sallallahu aleyhi wasallam në hadithet shumë da gjithë të përmendim disa prej tyre pra përçarja në fejnë e Allahut është e qërtuar edhe është e urryer nuk është diçka e mirë Më thënë, ndodhja përçarjes nuk është diçka një, është prej mëkateve, dhe është prej atyre që i urrejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe ka thënë Allahu i lartësuar, inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, lasta minhum fi shay. Dhe më thënë, ata të cilët e kanë përça fejnë e tyre, dhe janë bërë në grupet të ndryshme, në grupacione dhe sekte, nuk ketë bësh me ta as pak. Dhe më thënë, nuk ka as një lidhje Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ata që përçohen në fe. Dhe kemi përmendur në raste tjera që prej mrekullive madhështore dhe çuditshme të Kuranit është edhe çështja e leximeve të ndryshme. Do të thënë besoj që shumica prej jush jeni në dieni për mënyrat e ndryshme të leximit të Kuranit, që janë 10 të transmetuara me tevatur nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto leximë e sqarojnë njëri tjetrin. Pra ky ajet, te ky ajet lexohet innal ladhina farraqu dinahum, do të thonë ata të cilët e kanë përçarë fenë e tyre. Kurse në lexim tjetër thuhet innal ladhina faraqu dinahum, do të thonë ata të cilët janë ndarë prej fesë. Mund ta themi innal ladhina farraqu dinahum, do të thonë ata të cilët e kanë ndarë fenë e tyre. Wa innal ladhina faraqu dinahum ata të cilët janë ndarë prej fesë së tyre. Do të thonë këto janë dy leximë që e sqarojnë njëri tjetrin dhe që do të thonë se përçarja në brenda fesë nuk ndodh përveç se kur një pjesë e njerëzve i ndahen fesë. Do të thonë vetëm kur largohen nga mësimet e fesë. Prandaj ka disa predikatorë që kanë thonë se ky ajet i ka për qëllim bidatxhit të cilët kanë bërë përçarje dhe ndarje në fe. Disa djetarë kanë thënë se i ka për qëllim ehlul kitab, do më thënë ata të cilët janë largu prej fejs, pra nuk e kanë zbatu fejn e tyre, pra thotë Allahu leste min hum fishej, do më thënë ti nuk e të bësh as pak me ta. Allahu e ka pastruar për nga merin e ti sallallahu aleyhi wa sallam nga këta njerës, të cilët janë ndarë në fe dhe janë ndarë prej fejs. Dhe pa marë parasysh a bëhet fjalë për ehlul kitab, ose bëhet fjalë për bidatxhit, kuptimi është i njajtë. Do më thanë, ata janë, i kanë bë edhe ehlul kitab, edhe bidatxhit, nga ata që quhen musliman, e kanë bërë të njajtën. Janë ndarë prej fesë, janë largu prej fesë, dhe e kanë ndarë fejnë në grupacione dhe rrugë të ndryshme. Edhe ehlul kitab, që kanë qenë të urdhruar, që ta zbatojnë fenë dhe ta ndjekin fenë një, që ja ka zbrit pejgamberit, do të thonë qoftë Musajt alayhis salam ose Isajt alayhis salam, kanë qenë të urdhruar që ta ndjekin atë një fe, një rrugë që ka sjell pejgamberi Allahut. Edhe mirëpo ata e kanë përça, e kanë ndarë në grupacione të ndryshme dhe në sekte të ndryshme. Dhe gjithashtu kanë qenë të urdhruar që mos i ndahen fesë
kurse janë nda dhe janë darguar. Kështu edhe bidaxhit e kanë bërë të njëjtën, pra janë ndarë dhe janë darguar prej disa mësimeve të fesë dhe kanë përça fejnë e Allahut. Pra ndaj, ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, Shara alakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, walladhi awhayna ilayka, wa ma wassayna bihi Ibrahima, wa Musa wa Isa, an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Do më thonë, Allahu ju ka bërë të ligjshme atë fe me të cilën e ka porositur Ibrahimin. Do më thonë, që ka porositur Nuhun, edhe atë me të cilën ta kemi shpallur ty, dhe atë fe që me të cilën e kemi porosit Ibrahimin, Musain dhe Isain. Do më thënë, këta janë pes ulul azm, më të mdhenjë prej të nga merve dhe më të vlefshmit të nga merve, ulul azm. Do më thënë, përmendet këtu se feja me cilën Allahu ju ka urdhruar ju, është e njëta fe që me cilën e ka urdhru Nuhun, Ibrahimin, Musain, Isain, dhe e ka urdhru për nga merin sallallahu aleyhi wa sallam. Dhe më thënë, edhe cila është ajo fe, en e qimu din. Dhe më thënë, ta zbatoni fejnë plotësisht, ta zbatoni fejnë plotësisht, wala të teferra ku fihi, edhe mos përqaheni në të. Kjo është urdri i Allahut dhe porosia Allahut dhe ligji i Allahut për të gjithë nga mërtë dhe në veçanti për ulul azm që i ka përmendur këtu, është zbatimi i plot, i fesë, dhe mos përçarja në fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe atëherë ky ajet na jep zgjidhjen e përçarjes. Do të thonë zgjidhjen e problemit të përçarjes dhe zgjidhjen e mënyrës për arritjen e bashkimit të muslimanëve. An aqimud din wala tatafarraqu fihi. Do të thonë zbatojeni plotësisht fejnë dhe mos u përçani në ta. Që do të thonë se zbatimi i fejnë Zbatimi i fesë është bashkimi muslimanëve. Edhe largimi prej ndonjë çështje të fesë është përçarja e muslimanëve. Si ka thënë gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis-silm kaffa. Do të thonë, o ju që keni besuar, hyni në fe plotësisht ose hyni në fe të gjithë pa përjashtim, duke zbatuar fen plotësisht, edhe në ajetin që e përmendam më herët. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Do të thonë kapuni fuqishëm për litarin e Allahut, që është libri i Allahut dhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu ka thënë Allahu i lartësuar, fa aqim wajhaka lid-dini hanifan fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Ka thënë zbatoje ose drejtoje fytyrën në fejnë e pastër dhe larkë prej shirkut, lidini hanifen, dhe më thënë larkë prej shirkut, zbatoj e fejnë, zbatoj e drejtoj e fëtyrën në fejnë e Allahut, plotësisht. Dhe kjo është natyrshmëria në cilën Allahu i ka krijuar njerëzit, pra që ta adhurojnë vetëm Allahun dhe mos i bëjnë shirkë Allahut, kjo është natyra e pastër në cilën i ka kriju Allahu njerëzit, fitrat Allahi lëti fatara nëse alejha. Dhe më thënë, kjo është natyra e pastër me të cilën Allahu i ka krijuar njerëzit, la të bdile li khalqillah, dhe krijimi Allahut nuk mund të ndryshohet, nuk mund të tjetërsoj. Ka thënë, dhalike dinul qayyim, walakin në ekthara nasi la ya'lamun. Dhe më thënë, kjo është feja e drejtë, mirë po, shumica njerëzve nuk din. Pastaj thotë, munibine i lejhi, wattaquhu wa aqimu as-salata wa la takunu min al-mushrikin. Do të thonë, duke qenë pra zbatojeni fenë Allahut plotësisht larg prej shirkut, duke qenë të kthyeshëm tek Allahu. Do të thonë, duke u kthyer gjithmonë me pendesë tek Allahu. Wattaquhu dhe ruhuni atij. Wa aqimu as-salata dhe plotësojeni namazin. Wa la takunu min al-mushrikin. Dhe mos u bëni prej mushrikëve. Min alladhina farraqu dinahum, ata të cilët e përçan fenë e tyre, wa kanu shi'an, dhe u bën në grupe të ndryshme, kullu hizbin bima ladayhim farihun, secili hizb, do të thonë secila parti dhe secili grup gëzohet me atë që ka për vete. Do të thonë këta jetë ka paralajmërim të rrept kundër përçarjes.
dhe që do më thonë urdhër i ashpër për bashkim. Dhe gjitha, njëkosisht, kjo ajet e jep zgjidhjen e plot për arritjen e bashkimit. Zgjidhjen e plot për arritjen e bashkimit mes muslimanëve. Edhe të gjitha këto zgjidhje që janë dhënë, ka disa zgjidhje, do më thonë që duhet të ndiqen, disa hapa, që sillin deri te bashkimi i vërtetë i muslimanëve. Dhe të gjitha janë të dobishme dhe e shuajnë ose e shërojnë plotësisht problemin dhe smundjen e përçarjes. Pra në fillim, thot Allahu subhanahu wa taala në këto ajete, këto tre ajete që i lexuam, ka thonë, fa aqim wajhaka lid-dini hanifan. Do të thonë, kjo është zgjidhja e parë. Pra, zbatoje plotësisht fenë, si thamë edhe te ajeti, te ajete tjera, do më thënë, zbatoje fenë plotësisht, duke qenë pastër në tauhid dhe largë prej shirkut. Edhe, kjo është, do më thënë, që njeriu ti nënshtrohet plotësisht Allahut subhanahu wa ta'ala, robi plotësisht jetë i nënshtruar dhe i bindur ndaj urdhrave të Allahut, dhe të ruhet prej asaj që ka ndaluar Allahut subhanahu wa ta'ala, si ka thënë, si ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa men yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin, do të thënë kush ja dorëzon krejtësisht fytyrën e tij Allahut, i nënshtrohet plotësisht Allahut dhe është bamirës, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, ai është kapur për hallkën më të fuqishme, për ilikun më të fortë. Do të thënë pra nëse njerëzit nëse njerëzit e zbatojnë fenë e Allahut plotësisht, ashtu si e ka zbritur Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe si e ka zbatuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si ja ka përcjellë sahabeve dhe ata pasaj në gjeneratën tjetër e kështu me radhë, duke mos lanë mangësi në fe, edhe duke mos i dhënë përparësi epsheve dhe dëshirave, ëndjeve të personale ose të grupit ose të udhëhecit të tij e kështu me radhë, edhe duke mos u dhënë përparësi mendimeve të njerëzve, por gjithmonë duke zbatuar plotësisht fenë e Allahut, ashtu si e ka zbritur Allahu subhanahu wa taala, atëherë kjo me do mos do ta sjell bashkimin në fenë, bashkimin në fe. Pastaj tjetri ilaç ose tjetri shërim, edhe tjetra zgjidhje që është përmendur në këto ajete, ka thënë Allahu në fund të ajetit parë, walakinna akthar, do të thonë dhalika dinul qayyim, kjo është feja e drejtë, pra që duhet ta zbatoni, walakinna akthar an-nasi la ya'lamun, mirë po shumica e njerëzve nuk dinë, që do të thonë se bashkimi nuk mund të arrihet përveç se me dituri, do të thonë me dituri të sigurt që të njihet feja Allahut, do të thonë të kuptohet libri i Allahut në mënyrën e saktë dhe të mësohet dhe të kuptohet suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të përhapet. Kjo është çështja më e rëndësishme që e largon përçarjen dhe e sjell bashkimin mes muslimanëve. Domethënë përhapja e diturisë së saktë, zbatimi i fesë dhe mësimi i vërtetë i fesë. Sepse ka thënë pra zbatojeni fenë dhe mos u përçani në ta, mirëpo ka thënë në fund walakin na akthara an-nas la ya'lamun, mirëpo shumica e njerëzve nuk dinë, domethënë për këtë shkak nuk e kanë zbatuar fenë, sepse nuk e kanë njohur fenë, shumica e njerëzve nuk e dinë, edhe për këtë shkak nuk e zbatojnë, nuk kthehen për mosmarrveshjet e Kuranit dhe Sunetit, edhe për këtë shkak domethënë përçohen. Prandaj ka thënë njëri prej djetarve të Hanefive, që është Ibn Ebil Iz, Allahu mëshiroft, ka thënë, idha lem yurad nas me watina niza'ihim wa mesaila khilafihim ila kitabillahi wa sunneti rasulillah sallallahu aleyhi wa sallam, lem yetebejen lehumul haq. Dhe më thënë, që ose njerëzit nuk i kthejnë qështjet e mosmarveshjeve dhe qështjet e kundrështimeve, nuk i kthejnë të libri Allahut dhe suneti pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, nuk do të sqarohet e vërteta. Nuk do të kenë qartë të vërtetën asë njëherë. Dhe nuk do të, wala jakunu në ala basiratin fi emrihim. Dhe nuk do të jenë në dituri, nuk do të kenë dituri qartë për çështjet e tyre.
إذا ردوا إلى غير كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم دمثال نوك دوت كين ديتوري dhe nuk do të kenë qartësi nëse çështjet e mosmarrveshjeve i kthejnë tjetër kund dhe jo te libri i Allahut dhe suneti i pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe dituri kur thuhet dituri siç është ajet wala walakin akthara an-nas la ya'lamun, do të thonë shumica e njerëzve nuk dinë çka është ajo që nuk dinë, edhe çka është ajo që kërkohet të dinë njerëzit. Kuptohet se është dituria për librin e Allahut dhe për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë kjo është dituria e dobishme dhe kuptimi i Kuranit dhe sunetit sipas kuptimit të drejtë të selefëve, duke filluar nga sahabët dhe pasuesit e tyre. Atëherë kjo është dituri e dobishme dhe ky është ilaçi dhe shërimi për smundjen e përçarjes. Edhe kjo, do të thonë, në realitet është zgjidhja më e dukshme edhe më e madhe e për problemin e përçarjes ose problemin e arritjes së bashkimit. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala ka thënë: ja e juha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Pra, o ju që keni besuar, binduni Allahut, binduni të dërguarit sallallahu alaihi wasallam dhe udhëhecve tuaj, dhe më thënë pushtetarve dhe djetarve, por nëse keni mos marveshje, nëse keni grindje për një qështje, atëherë këthejeni atë të Allahu dhe të kidërguar i ti, sallallahu aleyhi wa sallam. In kuntum të minu në billahi wal jomil akhir, nëse jeni që besoni në Allahun dhe ditën e gjykimit. Dhe më thënë kjo është kushti, nëse jeni besimtar me të vërtet, atëherë këtheni të kallahu dhe të kidërguari sallallahu aleyhi wa sallam. Dhali ke khajrun wa ahsenu të uila. Edhe kjo është maj mira, edhe kjo është përfundimi maj mirë. Të më thëmë përfundimi që siel zgjidhjet më të mira edhe bashkimin më të vërtet. Dhe më thëmë, pa tjetër duhet dituri. Ky urdhër që dikthejemi Kuranit dhe Sunetit, nënkupton se me do mos duhet dituri për këta. Edhe prej qështjive gjithashtu të bukura është, si që thotë Sheikh Fauzan Hafidhahullah, thotë, pra kur pyetet se çfarë argumenti ka në Kuran dhe në Sunet se kemi obligim të kthehemi dietarëve, edhe ka thonë, edhe e solli këtë ajet, do të thonë që jep me kuptu kuptim të bukur, të mrekullueshëm. Pra nëse pyetesh, ma sill një argument se duhet t'i pyesim dietarët për çështjet mos marrveshjeve. Sheikh Fauzani argumentin e solli: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Do të thonë, nëse keni mos marrveshje për diçka, ktheheni atë tek Allahu dhe i dërguari. Edhe dihet tek Allahu, do të thonë te libri i Allahut dhe te i dërguari sallallahu alaihi wasallam, pas vdekjes së tij, do të thonë te suneti i tij, te hadithet e tij. Si ka mundësi të kthehen njerëzit Kuranit dhe Sunetit? Përvecë se përmes dietarëve, ose përmes diturisë. Dhe më thënë, njëriju duhet të mësoj dituri, duke e marrë këtë dituri nga dietartë. Edhe ata e kanë marrë nga dietartë tjerë, kështu me radhë, deri të sahabët, dhe sahabët e kanë marrë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe më thënë, kjo ajet është argument i fuqishëm për rëndësinë e diturisë, dhe për rëndësinë e kthimit të dietartë në çështje të mosmarrveshjeve dhe kundërshtimeve. Dhe prandaj, do më thënë, bashkimi i muslimanve bëhet nëse për se cilën qështje kthehen të Kurani dhe Suneti, me dituri të sakt, me kuptim të sakt, si pas kuptimit të selefit. Për ndryshe, kur kemi, do më thënë, njerëz me drejtimet të lojdojshme, që thonë se s'kemi në nevoj për djetartë, do më thënë, s'kemi nevoj që të marim nga tefsiri djetarve, ne vetë e kuptojmë Kuranin, e lexojmë ajetin edhe e japim komentimin, e lexojmë hadithin dhe japim komentimin, kurse janë ata njerës që asë nuk e dinë se cili është hadith sahih edhe cili nuk është sahih, asë nuk kanë njohuri për gjuhën arabe, ndoshta sa duhet për ta kuptu ajetin, vetëm gjuhësisht, mos flasim për aspektin e domethënieve dhe kuptimeve që i kanë dhënë, që i ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabët e kështu me radhë, generata tjera.
Domethënë nëse janë njerëz që nuk duan ta kthehen te Kurani dhe Suneti me kuptimin e sakt, si ka mundësi të bashkohen? Domethënë nuk mund të bashkohen njerëzit nëse në mesin e tyre ka të atill që s'duan të kthehen Kurani dhe Sunetit si pas kuptimit të sakt. Edhe ma dhja dhe ma shumë, ka njerës që asë nuk duan, domethënë nuk i pranojnë hadithet, dhe në ka prej grupeve që quen musliman, të cilët thonë se hadithi nuk është argument, ose thonë një pjesë e hadithit, domethënë hadithi ahad, nuk është argument, na mjafton vetëm Kurani, domethënë këta nuk ka mundësi të bashkohen. Nuk mund të bashkohen nëse vazhdojnë që në mesin e muslimanve të ketë njerëz të këtill që refuzojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam në tërsi, ose refuzojnë pjesën më të madhe të sunetit me pretendimin se hadithet ahad nuk pranohen, atëherë nuk e zbatojnë këtë ajet të Allahut. Më thënë fjallën e Allahut, kthehuni tek Allahu dhe tek i dërguari, nuk e zbatojnë. Gjithashtu ka disa prej njerëzve që thonë se janë musliman, të cilët thonë se nuk kemi nevojë ne për Kuranin dhe Sunetin, sepse kemi logjikë edhe kemi kuptim. Prandaj s'kemi nevojë as për dituri, as për dietar, as për Kuran, as për Sunet, sepse kemi logjikë. Se kanë thonë disa prej atyre që i japin përparësi logjikës më shumë se Kuranit dhe Sunetit, thonë ne Kuranin dhe Sunetin e kuptojmë përmes logjikës. Prandaj si ta lajmë këtë që është argument, edhe të shkojmë të ajo që argumentohet. Dhe më thënë, ne argumentojmë për Kuranin dhe Sunetin me logikë. Atëherë ne duhet të lajmë këtë argumentin dhe të marim atë që atë të argumentuarën. Atëherë, si ka mundësi të bashkohen këta njerës, nëse në këtë mënyrë e refuzojnë, dhe thëtë, këthimin të Kuranin dhe të Sunetit. Dhe për këta njerës, ka, dhe më thënë, disa preditarve kam thamë, kuptimi i fjalës së tyre çka është, pra këta që thonë se logjika është argumenti, dhe s'kemi nevojë për shpjegimin e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem as për sahabeve kështu me radhë, kanë thonë fjala e tyre nënkupton se ata nuk duhet të thonë wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, më thonë dëshmoj se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Ata duhet të thonë wa ashhadu anna aqli Rasulullah, më thonë dëshmoj se mendja ime është i dërguari i Allahut. Sepse nuk duan domthonë që të arrinte udhëzimi përmes udhëzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj gjithashtu logjikën e kujt duhet ta ndjekim, kam thënë dietar. Pra na tregoni logjikën e kujt duhet ta marrim si argument, sepse logjikat e njerëzve janë të vlojshme. Nëse vjen dikush me një sqarim logjik, del tjetri që sjell tjetër sqarim logjik. Edhe atëherë nuk ka qëndrueshmëri në fe. Si kam thënë, sikur të kishin qenë të gjitha mendjet një mendje, ose si kam thënë, të kishin qenë të gjitha ëndjet një ëndje, atëherë do ta kishim njohur se ajo është e vërteta. Mirë po kur e shohim se ëndjet janë të lloj-llojshme edhe kundërthënëse, edhe mendjet, domethënë, janë kundërthënëse vazhdimisht, atëherë secili njeri i mençur e kupton se e vërteta është ajo të cilës duhet t'i kthehen mendjet. Do të thonë se dhe jo të vlerësohet e vërteta sipas mendjeve. Por kur me që janë mendjet të ndryshme, të lloj-llojshme, atëherë do të thonë se të gjitha mendjet duhet të kthehen tek e vërteta. Dhe e vërteta është në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë se do të thonë transmetohet se Enes ibn Malik ka thonë Malik ibn Enes, Imam Malik rahimahullah, ka thonë, pra është transmetuar se Imam Malik e ka kundërshtu shumë polemizimin, edhe ka thonë se a çdo herë kur të vi një njeri që di të polemizoj ma shumë do ta lëmë atë që ka zbritur Gjibrili alayhi salam, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe do ta marrim polemikën e tij. Do të thonë vjen një njeri edhe polemizon në mënyrë të logjikshme, pretendon, edhe e mund kundërshtarin. Edhe tash për shkak të polemikës së tij, ta lëm atë që ka zbrit, do të thonë ka zbritur Allahu subhanahu wa taala, e ka sjell Gjibrili alayhi salam te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duhet ta lëm. Po ashtu
ka transmetuar nga Ma'n ibn Isa, thot se një dit Malik ibn Anas, rahimahullah, duke dal nga qamia, i erdi një njeri, dhe më thënë duke dal nga qamia dhe ka përshkruar duke u mbajtur me duar, dhe më thënë se ka qenë i plakur dhe i dopsuar fizikisht, dhe ka ardhë një njeri që është quajtur me kunjen Ebul Gjuvejrije, që ka qenë prej murgjit, ose, dhe më thënë, ka pas dyshime të murgjive, ka qenë prej murgjive, edhe i ka thënë Imam Maliku to Ebu Abdillah, më dëgjo, diçka të të them, edhe të polemizoj, ose të debatoj me ty. Edhe i ka thënë Imam Maliku, nëse më fiton ti, që ka ndodh, ka thënë nëse fitoj, do të më ndjekësh mua. Edhe nëse të fitoj unë, atëherë nëse fiton ti, ka thënë do të më ndjekë unë ty. Dhe i ka thënë nëse vjen i treti dhe na fiton të dy, na mund të dyve me polemik, ka thënë do të ndjekë i matë. Atëherë i ka thënë, ka thënë, Allahu i lartësuar e ka dërguar Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallem me një fe të vetme. Kurse, unë e shohë se ti je që transferohesh shumë shpesh. Do më thënë, del nga një mendim në një mendim tjetër, nga një fe në një fe tjetër. Kurse Allahu e ka dërguar Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallem me një fe të vetme. Dhe gjithashtu është transmituar nga Omer ibn Abdulaziz, rahimehullah, se ka thënë, men gja'ale dinehu, gharadan lil khusumat e këtharat të nëpull. Në më dhënë kushe bënë fejnë ti malë për polemik, aj ndryshon shpesh. Në më dhënë del nga një mendim në një mendim tjetër. Gjitha këto edhe fjallë të tjera nga selefët janë thonë që kanë qërtu polemikën me kuptimin që njeriu nuk duhet të polemizoj për fejnë e Allahut në atë që ka argument edhe që është në më dhënë që është e ditur dhe e qartë, nuk duhet të polemizoj me qëllim që ta ri të e vërteta për mes polemikës. Kjo është qëllimi. Dhe më thënë, mos me ba të vërtetën kusht të polemikës. Kusht fiton polemik, aj me qenë në hak. Por, duhet më ditë se e vërteta është në argumentet e Kuranit dhe Sunetit. Edhe ajo duhet të ndiqet. Edhe nëse vjen dikush polemizon edhe ka sjell dyshime logjike kështu me radhë, do të thonë nuk i pranohet. Prandaj ka shumë prej selefëve kur ka ardhur dikush me polemika të këtilla, ka ardhur ka thonë du debatoj me ty, du të polemizoj me ty, i kam thënë kur e kanë ditë çfarë qëllimi ka. E kanë pas qëllimin që të tregohet me oratorinë e tij që të vinë të mendojnë njerëzit se ai është në hak. Më thënë ati i kam thënë, unë jam i sigurt në fenë time, kurse ti e njeri që ke dyshim, shko gjeje një tjetër që ka dyshim edhe polemizo me ta. Kurse ajo që është e qartë në Kur'an dhe Sunet, më thënë është që nuk polemizohet për ta. Kurse, kur është qëllimi polemikës, sqarimi, më thënë për t'ja sqaruar dikujt argumentet e Kur'anit dhe Sunetit, ajo është e preferuar dhe e duhur. Edhe këtë e bëjnë ata që kanë dituri. Në ratë parë djetarë, dhe më thënë e bëjnë, polemizojnë me njerës të bidatit, për ta tregu devimin e tyre, edhe për ti shfaqë argumentet e Kuranit dhe Sunetit. Dhe kjo është e kërkuar. Kurse polemika vetëm, dhe më thënë që ta marim kusht jetë maj fort në debat që ta ndjekim edhe ta marim si të vërtet, kjo nuk është e lejuar. Edhe për këtë çështje, vlen ajo që u tha më herët, të më thënë nëse ka mos marveshje, të kthehet të Kurani dhe Suneti, duke arritur të Kurani dhe Suneti me dituri të sakt, me dituri, përmes djetarve të mdhenjë. Dhe për këtë shkak, të më thënë e kam përmendur në djetartë si argument këtë ajet ku ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, ja e juha lëdhina amanu, la tu qaddimu bejna jede illahi wa rasulihi, wa të kullahu. Më thënë, ojë që keni besuar, mos i paraprini Allahut dhe të dërguarit të ti. Dhe, qëka du thot kjo mos i paraprini? Kanë thënë, Imam Ibnul Qayyim, rahim e Allah, ka thënë se një numër i madh i selefëve, e kanë komentu këtë ajet me kuptimin, la ta'gjalu, bi qawlin, wala fi'lin, qabla en jekula Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, au jafa'a. Dhe më thanë,
Çka do thotë kjo mos i paraprini Allahut dhe të dërguarit të tij? Do të thonë mos nxitoni, të thoni ndonjë fjalë ose të bëni ndonjë vepër para se të thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ose para se të veprojë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë mos nxitoni, mos thoni asgjë pa thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe mos bëni asgjë pa bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë kjo thënia, mos thoni asgjë, do thotë çka ka të bëjë me çështjet e akides. Pra nuk lejohet të flitet për besimin në Allahun edhe çka ka të bëjë me besimin në gajb, nuk lejohet të flitet përveç se sipas asaj që është folur në librin e Allahut dhe sipas asaj që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe për aspektin e veprave, gjithashtu, mos bëni asnjë vepër pa pas argument nga Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo, du më thënë, qka du të thotë kjo? Du më thënë, ndalim i rept për të gjitha lojët e bidateve, dhe bidatet në akide, dhe bidatet në vepra. Du më thënë, la tu qad dimu bejne jede illahi wa rasulihi, pra mos paraprini me asnjë loj fjale në akide, dhe me asnjë loj vepre në veprimtarim, në ibadete, mos paraprini duke vepruar ose duke thënë, diçka që nuk është në Kuranës e në Sunet. Dhe prandaj ai që pretendon se ka bidat që është i mirë, të më thonë se ka pretenduar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka çuar në vend mesazhin, ose nuk e ka kry, ose nuk e ka sqaruar Allahu, ose nuk e ka sqaruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Si ka thënë gjithashtu Malik ibn Anas rahimahullah, ka thënë kush thot se në fe ka bidat të mirë, ai ka pretenduar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka tradhtuar misionin, e ka tradhtuar amanetin që ka dhënë Allahu, sepse Allahu ka thënë el yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, do të thonë sot ju a plotsova fen dhe e plotsova dhuntin time ndaj jush dhe jam i kënaqur që feja juaj të jetë islami. Ka thonë, fema lem je kundinen fi zemeni Muhammed sallallahu aleyhi wa sallem, prandaj e që nuk ka qenë fe në kohën e Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallem, nuk është fe, du më thonë, nuk ka qenë fe në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallem, dhe në kohën e sahabeve, as sot dhe as njëherë nuk do tjetë fe. Dhe ka thonë, velen jasluha, akhira, hadihin umme, illa bima saluha bihi awaluha, dhe nuk ka mundësi të përmirsohet fundi i këti umeti, me asnjë mënyrë ndryshe përveç me atë mënyrë me cilën është përmirësuar fillimi. Do të thonë me çka janë përmirësuar sahabët? Me ndjekjen e Kuranit dhe Sunetit. Me këtë dhe me veprim. Do të thonë me dituri të qartë dhe të saktë dhe me vepra të sakta. Prandaj do të thonë këto që folëm lidhje me bidatin dhe në lidhje me kthimin te Kurani dhe Suneti, përfitohen i kanë nxjerr dietar, domethënë nga kjo fjalë e Allahut, "Walakin aktharun nasi la ya'lamun." Domethënë shumica e njerëzve nuk dinë. Pastaj në ajetin vazhdim, këtë që i cituam, ka thënë Allahu i lartësuar, "Munibina ilayhi." Domethënë duke qenë, pra zbatojnë fen deri në fund, duke qenë të kthyeshëm me pendim, me pendesë te Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe ky është shkaku i tretë ose zgjidhja e tretë që u përmend të kjo ajet, për bashkimin e umetit, cili është, në dhënë që gjithmonë të jemi të këthyëshëm me pendim të kallahu subhanahu wa ta'ala, duke u penduar të kallahu. Dhe sepse këthimi të kallahu, aty është shpëtimi. Edhe këthimi të rruga e drejtë e Kuranit dhe Sunetit është shpëtimi. Si kam thonë djetartë, du më thonë, si që është Muhammed ibn Shihab Zuhri, rahimahullah, ka thonë, kanë me mënda min ulemaina je kul, e li këtisonu bisunne në gja. Dëmë thënë, djetartë e më hershëm tonë, kanë thënë, kapja për sunetin është shpëtim. Kapja për sunetin është shpëtim. Dëmë thënë, ndjekja e sunetit, ose si që kanë thënë, suneti është si anija e Nuhit, alehi selam, kush hynë në të, a i shpëton, kurse kush mbetet jashtë saj, është i shkatruar. Prandaj, nëse njeriu ka sinqeritet edhe dëshirë të vërtet për bashkimin e umetit, duhet të bëjë thirrje
vazhdimisht për kthim tek Allahu. Do thënë kthim me pendesë edhe kthyeshmëri të vazhdueshme te Kurani dhe Suneti. Kjo është, do të thënë, zgjidhja për bashkimin e umetit. Muni bine ilehi. Do të thënë fjala inabe, do të thënë është e përafërt me kuptimin e fjalës teube. Do të thënë që vazhdimisht të jeni të kthyeshëm te Allahu subhanahu wa taala. Pastaj tjetri ilaç ose tjetri shërim që është përmendur, ka thonë Allahu i lartësuar wattaquhu dhe ruhuni ati. Çka do të thonë ruhuni Allahu? Fjala takwa do të thonë me ba pengesë ose mburoj mes teje dhe asaj që i friksohesh. Kjo do thotë takwa. Dhe çka i kujt i friksohet njeriu? Friksohet nga dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Prandaj takwa do të thonë ta bësh të bësh penges mes teje dhe dënimit të Allahut, duke i zbatuar urdhrat dhe duke u largu prej ndalimeve të tij. Dhe siç kanë thënë Imam Ibn al-Qayyim dhe Sheikhu al-Islam Ibn Taymiyyah dhe dietar të tjerë, se definicioni më i mirë i takwas është ai definicion që e ka dhënë Talq Ibn Habib rahimahullah, i cili ka thënë takwallahi ta'ala, do të thonë takwaja, kjo ruajtja, çka do të thotë? En ta'mele bi ta'ati Allah, ala nurim min Allah, tërgju thawab Allah. Këmë thënë, ti bësh të veprosh në bindje ndaj Allahut, këmë thënë, ti zbatosh urdhrat e Allahut, me drit nga Allahu, që të më thënë, me diturit qartë, të dish se kjo vepër është Kur'an dhe Sunet, edhe të bësh për hirtë Allahut, duke e shpresuar shpërblimin e Allahut. Wa en të truke ma'asijat Allah, ala nurim min Allah, të khafu iqab Allah. Dhe më thënë dhe të largohesh nga mëkati, ose kundrështimi urdrave të Allahut, me drit nga Allahu, duke u friksuar prej dënimit të Allahut. Dhe më thënë, ti bësh, ose ti qosh në vend urdrat e Allahut, me drit, me dituri nga Allahu, duke e shpresuar shpërblimin e Allahut, dhe të largohesh prej asaj që ka ndaluar Allahu, me drit nga Allahu, duke u friksuar nga dënimi Allahut. Kjo është shkak i madh edhe shërim shumë i dobishëm për problemin e përçarjes. Më thënë se përçarja ndodh pasi shumë për njerëzve e harrojnë mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe janë, dhe më thënë, edhe nëse nuk gjenë kundrëshim të vërtet, dhe më thënë të ta sajojnë ose të ta nxjerrin një kundrëshim, vetëm që të sjellin shkaqe për largim për njerëzve ose për përçarje. Prandaj, thirrja për kthim tek Allahu, thirrja për t'ju friksuar Allahut, edhe për t'u ruajtur prej dënimit Allahut, dhe thirrja për ta pas parasysh gjithmonë mbikëqyrjen e Allahut, se besimtari duhet ta di, ta ketë parasysh në zemër dhe në mendje, mbikëqyrjen e Allahut, duke ditur se Allahu sheh dhe dëgjon gjithçka, edhe di çdo gjë, i di fshehtësitë e shikimit. Do më thënë, kër njeri u shikon në një vend ose shikon në një vend tjetër, do më thënë, e di Allahu se për çfarë qëllimi shikon, edhe e di Allahu se çka ka brenda në gjokse. Prandaj, kër njerëzit ta kenë këtë çështje të përkryer dhe ta kenë parasysh, pa tjetër se do t'i shërojnë shkaqet e përçarjes. Tjetër, ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ajet, në vazhdim, ka thënë, vë eqimu s-salah, dhe plotsojeni namazin, zbatojeni namazin plotësisht. Do thot iqametus salat, do thon të falet namazi me plotësimin e kushteve, me plotësimin e shtyllave, me plotësimin e obligimeve që janë në të, dhe me plotësimin e veprave të preferuara, me përkryerjen ose luftë për khushu, për ulshmëri në namaz, duke e kryer namazin në kohën e vet, në vendin ku thirret për ta, me xhamat, do të thënë në xhami. Kjo është ajo që nën kupton fjala aqimus sala. Do të thënë nuk ka thënë vetëm faleni namazin, por plotsojeni iqame ose ngrijeni namazin, do të thënë që plotsohet me të gjitha kushtet, shtyllat, obligimet, veprat e preferuara, përqendrimi dhe përulësia, khushuri, dhe të falet në kohën e vet në xhami me xhamat. Kjo pa dyshim se është prej shkaqeve që e sjellin bashkimin, sepse muslimant takohen se cilin namaz, e shohin njëri tjetrin,
ekshilloj njëri tjetrin. Do më thënë, është takimi i shpesht. Nëse shë dhe një mangësi të vlaj jotë, shpete drejton. Nëse ka diçka mos marveshje, do më thënë, shpete e regulon. Prandaj, ky takimi për namaz është prej shkaqeve më të mira për sjelljen e bashkimit. Dhe largimi prej namazit, jo vetëm largimi prej namazit, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një çështje që është brenda para fillimit namazit, që është drejtimi i safit. Ka thënë drejtojeni safin dhe mos u kundërshtoni, do të thënë në saf që dikush jetë më përpara ose më mbrapa, sepse do t'ju kundërshtohen zemrat. Do të thënë nëse edhe këtë aspekt namazit nuk e marrim parasysh, do thotë vjen shkaktohen përçarje dhe largim të zemrave. Prandaj drejtimi i safit, drejtimi i namazit është prej shkaqeve më të mëdha, do të thënë për arritjen e bashkimit të muslimanëve. Edhe kjo që e ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në këtë vend në këtë ajet në lidhje me bashkimin, patjetër se na jep të kuptojmë që falja namazit me xhamat dhe gjithashtu namazi i xhumas, tubimi i besimtarve për ta falur namazin e xhumas bashkë, edhe të dëgjojnë këshillat dhe përkujtimet që janë në namazin e xhumas, padyshim se shkakton afrim dhe bashkim. Dhe ka thonë, është transmetuar nga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, që është në Sahihun e Muslimit, ka thonë le qad ra'aytuna وَمَا يَتَخَلَّفُ عَنِ الصَّلَاتِ إِلَّا مُنَافِقٌ قَدْ عُلِمَ نِفَاقُهُ أَوْ مَرِيضٌ. Ka thënë, e kam pa, du më thënë, gjendjen tonë, në kone për nga mirit sallallahu alaihi wasallam, që nuk mungon të prej namazit me gjemat askush, përveç një munafik që është ditur se është munafik. Du më thënë, munafik i qartë. Jo, dhe një, ndoshta ka pas dhe një munafik që nuk është shfaqur. Po ata, vetëm ata munafik të cilët janë ditur në mesin e gjithve, ata nuk kanë prezentuar namaz, ose dikush që ka qenë ismur, do më thana që ka qenë ismur, për ndryse, askus nuk ka munguar prej sahabëve. Pra, Allahu ka thonë, vë eqimus salah, do më thanë në kontekstin e këtia jeti që ka të baje me bashkimin dhe largimin e përçarjes. Pastaj ka thonë, vë la tekunu min el mushrikin, mësu dhani prej mushrikve. Edhe kjo është shkaku kryesor për përçarjen e njerëzve. Do më thënë shirku, ekzistimi i shirkut. Ose mund themi se ilaci i tjetër, i gjashti që u përmend këtu, është largimi prej shirkut. Largimi prej shirkut është shkak për bashkimin e muslimanëve, edhe për hapja e tauhidit. Se prej cilësive më dukshme të mushrikve janë që janë përçarë në fejnë e tyre, sepse adhurojnë të adhuruar të ndryshëm, kurse cilësia, veçoria më e dukshme e besimtarve është që janë bashkuar, që adhurojnë vetëm Allahun subhanahu wa taala dhe nuk i bëjnë shirk atij asgjë. Prandaj sqarimi i fjalës la ilaha illallah, thirrja për tauhid dhe dituria, do të thënë atë që folëm, pra angazhimi me dituri që të njihet kuptimi i fjalës la ilaha illallah, është prej shkaqeve më të mëdha për bashkimin e muslimanëve. Dhe nuk mjafton vetëm bashkimi i muslimanëve në thënien e fjalës la ilaha illallah. Se shumë njerëz thonë të gjithë themi la ilaha illallah. Nuk mjafton. Sepse me rëndësi është si e kanë kuptimin muslimanë. Do të thonë çfarë kuptimi japin fjalës la ilaha illallah. Dhe nuk ka dyshim se si tham më herët që njerëz të mençur për secilën çështje kthehen te Kurani dhe Suneti. Edhe për kuptimin e fjalës la ilaha illallah, gjithashtu njerëz të mençur kthehen te Kurani dhe Suneti. Dhe çka shohim në Kur'an, ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a." Adhuroni Allahun dhe mos i bani shirk atij asgjë. Mos i shoqëroni në adhurim asgjë. Dhe ka thënë, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya." Pra Zoti juaj ka caktuar prerazi, do të thonë ju ka urdhëruar prerazi që mos e adhuroni askënd përveç atij. Dhe ka thonë Allahu subhanahu wa taala duke i tregu fjalët e Ibrahimit alayhis salam, se ka thonë innani bara'u mimma ta'budun, do të thonë un jam i distancuar nga ajo që ju adhuroni, illa alladhi fatarani, përveç atij që më ka krijuar. Do të thonë çdo gjë që adhurohet përveç Allahut, ne distancohemi dhe largohemi përveç atij që na ka krijuar, do të thonë përveç Allahut subhanahu wa taala.
ذكر ثنا الله وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء pra nuk ishin të urdhëruar për asgjë përveç se që ta adhuronin Allahun me përkushtim të plotë të adhurimit vetëm ndaj tij dhe hunefa larg prej shirkut. Dhe gjithashtu ka thënë Allahu faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, do të thonë ai që e mohon taghutin, çdo gjë që adhurohet përveç Allahut dhe beson në Allahun, ai është kapur për halkën më të fuqishme. Do të thonë gjitha këto e tregojnë kuptimin e fjalës la ilaha illallah. Pra unë distancohem nga çdo gjë që adhuroni ju përveç Allahut që më ka krijuar. Edhe Allahu ka urdhëruar mos adhuroni askënd përveç tij e kështu me radhë. Do të thonë kuptimi i fjalës la ilaha illallah është që nuk meriton të adhurohet askush ose nuk e adhurojmë askënd përveç Allahut një, që e adhurojmë duke mos i shoqëruar atij në adhurim asgjë. Dhe kjo është kuptimi, do të thonë patjetër duhet të bashkohemi në domethënien e fjalës la ilaha illallah, jo vetëm në thënie, në shqiptimin e fjalës la ilaha illallah. Sepse ka thënë Allahu i lartësuar, ka thënë illa men shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Do të thonë përveç atyre që e dëshmojnë të vërtetën, duke qenë se e din atë. Do të thonë kanë thënë dietar shahida bil haqq, do të thonë shahida la ilaha illallah. Do të thonë ai që e dëshmon të vërtetën, do të thonë ai që dëshmon se dëshmon la ilaha illallah, se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut. Wa hum ya'lamun, duke e ditur. Do të thonë duke e ditur kuptimin e hakut e fjalës la ilaha illallah. Edhe gjithashtu ka thonë fa'lam annahu la ilaha illallah, pra dije se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut. E kështu me radhë. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala al-jannah. Pra kush vdes duke e ditur, pra jo vetëm me thon me goj, por me dëgjvi, duke e ditur se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, ai do të hyjë në xhennet. Edhe prandaj, do të thon vetëm fjala la ilaha illallah pa kuptimin e saj nuk mjafton. Se i kanë thon Wahb ibn Munabbih rahimahullah, i kanë thon a nuk është se fjala la ilaha illallah është çelësi i xhenetit? Ka thon po, është e vërtet, mirë po secili çelës ka dham. Nëse e sjell çelsin me dham, atëherë hapet dera. Përndryshe nuk hapet. Do të thon, nëse nuk i ka të plotësuara kushtet fjala la ilaha illallah, obligimet dhe kërkesat që i ka, atëherë nuk bën dobi. Gjithashtu i kam thënë Hasan el Basriut, a nuk është se ai që thot la ilaha illallah do të hyjë në xhenet? Ka thënë e vërtetë është, pra kush thot la ilaha illallah do të hyjë në xhenet? Mirë po, ai i cili e ka kryer hakun e fjalës la ilaha illallah dhe obligimet që i ka fjala la ilaha illallah. Do të thonë që duhet patjetër me pas dituri për kuptimin e sakt të fjalës la ilaha illallah, që është nuk adhuroj, pra njeriu kur thot në vetvete, do të thonë duhet të jetë i bindur dhe i vendosur se nuk adhuroj askënd përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe çdo gjë që adhurohet përveç Allahut është batil. Dhe vetëm Allahu është hak, vetëm Allahu është i adhuruari i vërtetë dhe i adhuruari i drejtë. Pra ky është kuptimi i sakt i fjalës la ilaha illallah. Përndryshe njerëzit e bidatit kanë sjell kuptime të lloj-llojshme. Pra dikush ka thënë la ilaha illallah do thotë nuk ka të fuqishëm për të krijuar përveç se Allahu. Do të thonë nuk ka të fuqishëm për krijim. Askush nuk është i fuqishëm për krijim përveç Allahut. Dikush ka thënë la ghaniya bi nafsihi amman siwahu illa Allah. Do thonë nuk ka të pavarur që është i mjaftueshëm për vete, nuk ka përveç se Allahu. Kjo është, do të thonë, kuptimi i fjalës la ilaha illallah. Ose dikush ka thënë nuk ka krijues përveç Allahut. E kështu me radhë. Do të thonë duke e komentuar fjalën la ilaha illallah me këto komentime të pavërteta, atëherë nuk ndodh bashkimi. Prandaj, nëse njeriu ka sinqeritet, është prej kushteve të fjalës la ilaha illallah dashuria ndaj kësaj fjale. Do të thonë ai që e di kuptimin e fjalës la ilaha illallah dhe e zbaton plotësisht, dhe është i bindur në të, dhe ka dashuri për këtë fjalë, patjetër ka dashuri për ata që e zbatojnë këtë fjalë.
Kurse kur të vi njeriu që pretendon se e do fjalën la ilaha illallah dhe e komenton edhe e di domethënien e saj, mirë po shpif, lloj-lloj shpifje, për ata që gjithashtu e komentojnë me këto komentime, më thënë të Kuranit dhe Sunetit. Komentimi, shpjegimi, fjales la ilaha illallah, është si pas Kuranit dhe Sunetit. Por, sajon edhe shpik, do më thënë, kundrështim, në disa shprejhje, që ndoshta i ka kuptuar, ndoshta nuk i ka kuptuar, atëherë ai nuk është që ka zbatu fjalën la ilaha illallah. Sepse la ilaha illallah ka kushte, dhe një prej kushteve është dashuria, edhe të duash për hitallot, dhe të resh për hitallot. Ka thënë nga njëri sallallahu alaihi wasallam, kjo është halka më e fuqishme e imanit. Edhe ata njerëz, do të thonë, do të thotë që nuk e kanë kuptuar fjalën la ilaha illallah dhe nuk e zbatojnë, padyshim, nuk e zbatojnë ashtu si kërkohet. Edhe nuk mjafton vetëm me pretendu se unë di edhe unë jam i pari që e kam shpjeguar kështu me radhë, nuk mjafton. Do të thonë duhet të zbatohet plotësisht tauhidi me gjitha domethënjet dhe gjitha kërkesat që i ka. Pra si ka thënë Hasan al-Basri, ka obligime tauhidi. Do të thonë mund ta thuash, mund edhe ta shpjegosh saktësisht, mirë po duhet zbatohet. Pra dituria pa vepër nuk bën dobi. Pra kjo është kuptimi i sakt i fjalës la ilaha illallah, dhe për këtë arritja e diturisë për këtë kuptim, do të thonë është shkak për bashkimin e muslimanëve. Për këtë qëllim dietar kanë dhënë mund të madh për përhapjen e tauhidit, për sqarimin e tauhidit, kanë shkruar libra, mbajnë mësime gjatë gjithë jetës, duke e pasur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pasi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga dita e parë që i ka ardhur shpallja, edhe deri në sekondat e fundit të jetës së tij të ndershme dhe të respektuar sallallahu alaihi wasallam, ka thirrë për tauhid gjithmonë. Edhe këtë e bëjnë dietarët dhe sqarojnë tauhidin dhe i sqarojnë gjithashtu ata që e kundërshtojnë tauhidin dhe i refuzojnë ata që e kundërshtojnë tauhidin, dhe ky është kontributi më i madh për bashkimin e umetit. Domethënë thirrja në tauhid dhe paralajmërimi kundër atyre që e kundërshtojnë tauhidin, gjithashtu thirrja për në sunet dhe paralajmërimi kundër atyre që bëjnë bidat edhe largohen prej sunetit. Kjo është shkaku më i madh për bashkimin e umetit. Dhe do thotë kjo është shkak që e sjell bashkimin e umetit. Kurse për çarjen e sjell shpikja e bidateve edhe heshtja ndaj bidatit. Ajo është që ka sjell përçarje në umet. Përndryshe para daljes së bidateve nuk ka ekzistuar përçarje te muslimanët. Prandaj duhet ta shohim shkakun e smundjes dhe ta luftojmë atë shkak, shkakun e smundjes, që çiron. Se disa thonë nuk duhet ta si ishte, nuk duhet ta urrejmë smundrin, po ta shërojmë smundjen. Ato janë, do të thënë, këto janë rregullat për rregulla për ruajtjen e përçarjes. Do të thonë që mos t'i ikë përçarja këtij umeti. Këto nxjerrin rregulla të tilla se ne duam bashkim, kurse këta njerëz që flasin për sunet edhe flasin për tauhid, e flasin kundër bidatit dhe shirkut, këta na përçajnë. Ne duam të bashkohemi. Kjo është ta ruajnë përçarjen. Mos ndodh asnjëherë bashkimi i umetit me të vërtetë. Pra, smundjen duhet me gjetë shkakun. Edhe me luftuar shkak, me shëru. Edhe realisht është që kur kanë ndodhur bidatet, atëherë kanë ndodhur përçarja. Nuk kanë ndodhur përçarja pa ndodhur bidatet. Prandaj gjithmonë njerëz të sunet, duke filluar nga sahabët, pra e dim sahabët se sa shumë kanë luftuar bidatin. E ka luftuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pa ekzistuar bidatin. Edhe sahabët e kanë luftuar, Omeri radhiyallahu anhu, domethënë qendrimet e tij janë të qarta për shumicën e muslimanëve. Do thotë se lufta kundër bidatit është luftë për bashkimin e umetit. Lufta kundër atyre që luftojnë bidatin është luftë për vazhdimin e përçarjes së umetit. Edhe është, domethënë prej kuptimeve të mrekullueshme të thella të dietarëve, shikoni hadithin që është në Sahihun e Muslimit nga Abu Huraira radhiyallahu anhu. Se thot që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe ky flet për përçarjen, ka thënë la ta hasadu, mos keni zili ndaj njëri tjetrit. Wala tanajasu, edhe mos ndërhyni në shitblerjen e njëri tjetrit. Wala tabaghadu,
dhe mos e urreni njëri tjetrin. Wala tadabaru, mos ja ktheni shpinën njëri tjetrit, e kështu me radh, wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe bahuni robërt Allahut si vlezër. Do të thon vlezër të vërtet. Kam thënë në disa predietarve, te kjo fjalë ku ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam la tabaghadu, mos e urreni njëri tjetrin, do të thon mos shpikni bidate. Sepse bidati është shkak që të futet urrejtja mes muslimanëve. Do të thon kur dikush del në një drejtim me bidat, do të thon shkakton që musliman ta urrejnë atë dhe ai ose pasuesit e tij ti urrejnë muslimanët. Edhe prandaj nëse e shikojmë fillimin e bidateve, është ata që kanë kulumtuar, do të thon kanë përmendur dietarët se themeluesit e secilit bidat kur nuk kanë ekzistuar janë prej mosbesimtarve. Do të thon ata që i kanë themelu Shia, Rafidit, ata që i kanë themelu Khawarijët, ata që i kanë themelu Murxjet, ata do të thon Xehmit, Xehmi ibn Safwan, Xhad ibn Dirham. Do të thon nëse e studion secilin bidat e ka rënjen te një, do të thon jehudi ose krishter ose mexhusi ose ateist, të cilët kanë hi, janë e kanë vesh shpejtun e islamit. Edhe janë masku si musliman, kanë fut bidate në mesin e muslimanve, edhe kanë zid përçarje dhe luft mes muslimanve, për mes bidatit. Për ndryshe nuk kanë pas mundësi. Dhe më thënë, armiqët e islamit nuk kanë pas asë një rrugë për mposhtjen e muslimanve. Përveç, për deri sa e kanë gjetë kitë rrugë të dobishme, dhe më thënë, për ta, që është e domshme për ta edhe në dynja dhe në ahiret, edhe që i bënë domë muslimanve, që është futja e bidateve, dhe atëherë rrjedhimisht vjen patjetër përçarja. Prandaj shikoni, do të thonë kam thonë për fjalën wala tabaghadu, do të thonë mos urreni, do të thonë mos shpikni bidate, mos bani bidate. Prandaj ai që i përçon muslimant është ai i cili flet jo sipas udhëzimit Kur'anit dhe Sunetit dhe nuk është asnjëherë ai që e kundërshton devijimin. Ai cili e kundërshton devijimin, është që e do bashkimin e vërtet të muslimanëve. Ka thënë Shejhul Islam Ibn Taymije, rahimahullah, ka sqaru në mënyrë të gjatë dhe të gjerë për shkaqet e bashkimit, edhe unifikimit të muslimanëve, edhe ka sjell argumente, disa argumente nga Kurani dhe Suneti. Pastaj si përfundim e ka përmbledhur, ka thënë fa dhahara anna sababa al-ijtima'i wal ulfa jam'u ad-dini wal 'amalu bihi kullihi. Do të thonë pra prej kësaj bëhet e qartë se shkaku i bashkimit dhe unifikimit të umetit ose muslimanëve është bashkimi i fesë dhe veprimi sipas të gjithë fesë komplet. Do më thënë, si u tha, u të khullu fisil mi kafe, do më thënë, hyni plotësisht në islam e kështu me radhë. Do thëtë, kjo është shkaku për bashkimin e muslimanve, që të zbatohet plotësisht feja, wa hua, ibadatullahi wahdahu, la sharika lahu. Dhe e gjithë kjo fej është, pra, adhurimi i Allahut një, duke mos i shoqëruar në adhurim ati asgjë, kema emara bihi, do më thënë, si që ka urdhruar Allahu, batinën vë dhahira, dhe më thënë edhe në atë që është e brendshme, në veprat e zemrës edhe në atë që është e dukshme. Vë sebebu lë furka, dhe më thënë kjo është shkaku i bashkimit, zbatimi plot i fes, që është adhurimi i Allahut një, duke mos i shoqëruar ati në adhurim asgjë, edhe duke zbatuar gjithat që ka urdhru Allahu. Kjo është shkaki i bashkimit. Dhe shkaki përçarjes, vë sebebu lë furka, shkaku i përçarjes është tërku haddin mimma umira l'abdu bihi wal bathju bejnahum. Shkaku i përçarjes është braktisja e një pjese të asaj që është i urdhruar robi. Dëmë thënë, nëse letë diçka prej fesë, atëherë vjen pa tjetër përçarja. Edhe nëse marrin, si zhbojnë këta sektet e ndryshme, kanë marrë një pjesë të fesë. Dëmë thënë, të blirë, vetëm çështjen e davetit. Pa dituri, pa veprim, pa udhëzim, pa sunet, Ikhwanul Muslimin, do të thonë gjitha grupacionet,
marrin një aspekt të fejs, edhe e lën pjesën tjetër. Grupi tjetër merr aspekt tjetër të fejs, edhe e lën pjesën tjetër. Ai tjetri merr aspektin e tretë kështu me radhë, kjo e sjell përçarjen. Bashkimin e sjell zbatimi i plot i fejs. Kurse përçarjen do të thonë pra tarku hadhin mimma umira al-abdu bihi. Do të thonë lënja ose braktisja e një pjese të asaj që është urdhëruar robi, wal baghi bainahu. Edhe gjithashtu do të thonë zilia ose armiqësia mes njerëzve. Edhe kjo gjithashtu është që sjell përçarje, duke do të thonë që njerëzit kanë zili personale, pastaj e nxjerrin atë në nivelin e fejs. Dhe ka thënë wa natijatul jamaa, do të thonë rezultat i bashkimit, çka është? Rahmetullahi wa ridwanuhu wa salawatuhu wa sa'adatu ad-dunya wal akhirah wa bayadul wujuh. Do të thonë rezultat i bashkimit në hak është mëshira Allahut, knatësia Allahut, salavati për Allahut, do të thonë që Allahu i lëvdon dhe i ngre ata njerëz, dhe lumturia dunjas dhe ahiretit, si dhe zbardhimi i fytyrës. Na ditë që do të nxjihen shumë fytyra dhe në disa fytyra do të nxjihen dhe disa fytyra do të zbardhen. Wa natijatul furqa, kurse rezultati i përçarjes është adhabullah wa la'natuhu wa sawadul wujuh wa bara'atur rasul sallallahu alaihi wasallam minhum. Do më thamë, rezultat i përçarjes është dënimi nga Allahu, malkimi i Allahut për ata njerëz, nxirja e fytyrave dhe distancimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej tyre. Pra lesë minhum fi shay, pra nuk ke ti të bësh asgjë me ta. Prandaj vëllezër të dashur, do të thonë secili duhet ta adhurojë Allahun me bindje dhe me adhurim të plot dhe t'ia drejtojë gjithë adhurimin vetëm Allahut dhe mos i shoqëroj Allahut në adhurim asgjë dhe të përpiqet për bashkimin e muslimanëve në përgjithësi edhe ata që janë më të afërt në veçanti, do të thonë përpiqet me të vërtetë, me sinqeritet, me duke thirrur në zbatimin e fesë plotësisht, duke u angazhuar me dituri, duke u kthyer për secilën mosmarrveshje te dituria e saktë që buron nga Kurani dhe Suneti. Dhe sipas kuptimit të selefëve, duke qenë i kthyeshëm gjithmonë tek Allahu subhanahu wa taala, duke ju friksuar Allahut dhe duke u ruajt prej dënimit të Allahut, duke qenë të përpikt në faljen e namazit me xhamat, edhe gjithashtu duke u largu, duke e sqaru të tauhidin me sqarimin e sakt, duke thirr për tauhid, duke paralajmëru prej shirkut, duke thirr në sunet dhe duke paralajmëruar prej bidatit, edhe duke u mundu me të vërtet me këshilla të mira, me dashamirësi për bashkimin e të gjithë vëllezërve, edhe në përgjithësi të gjithë muslimanëve. Se Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë, la khaira fi kathirin min najwakum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin bejnën nas. Dhe më thënë, nuk ka khajr, nuk ka mirësi në shumicën e fjalëve që ju i thoni, përveç ati që urdhron për dhënien e sadakave, dhe ati që urdhron për të mira, për ma'ruf, dhe ati që urdhron ose thret për mirësim mes njerëzve, për marveshje, dhe më thënë, për mirësimin e raporteve mes njerëzve. Dhe gjithashtu ka thënë Allahu, inne me lëmu'minune ikhwa, fa aslihu bejna e khawajkum, pra besimtarët janë vlezër, pra ndaj përmirësoni raportet mes vlezërve tuaj, wattakullah, edhe ruhuni Allahut, ruhuni dënimit Allahut, la'allakum turhamun, që të jeni të mëshiruar. Pra ndaj kjo është obligimi i se cilit prej nesh, të mundohemi me atë që na ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, ta fitojmë knatësinë Allahut, dhe ta fitojmë lumturinë e dunjas dhe ahiretit, ta fitojmë zbardhjen e fytyrave në ditën kur dalim para Allahut subhanahu wa taala. Lutim Allahun subhanahu wa taala që ta plotësoj dhuntin e tij ndaj nesh dhe ta përmirësoj gjendjen tonë, mos na lërë të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ta'allam ala al-ulama حتى تعرف الإسلام صحيحاً